thëmë drejt, ka sam pa boxing, nuk e ndjej vetin mirë. Qënimi jonë është të këthemi në ring si boksera profesionist. Besoj që 3 muaj, 4 muaj maksimum edhe jemi prapë këthe në top 4. Apo të këthejmë prapat urin që na duhet për të ngjitëm në ring. Vetëm që bota me na njofë emnin tonë, Ademi Brothers.